Jemi rikthyer në studio pas materialit që ndoqëm. Vazhdoj të jemi në studio në fakt me doktor Aler Drishtin dhe psikologun Andi Shkurti. Doktor, nga shpjegimi që bët pak më përpara kuptuam që edhe përmendët mbi dozimin nga substanca stimuluese, por edhe mos tolerimi një doze normale tek i riu mund sjell pasoja të menjëhershme shëndetësore që kërkojnë menjëherë trajtimin mjekësor apo jo. Por në rast se një person bëhet vartës ndaj përdorimit të këtyre drograve, cilët janë ndryshimet apo shenjat që duhet i dallojë prindi? Pra, nuk bëhet fjalë për një herë apo dy herë që e provoi në një fest, por në momentin që ka krijuar varësi, edhe tashmë ka muaj apo shumë kohë që e merr këtë drogë. Atëherë ndryshimet ndodhin që në momentin që prindi konstaton ndryshim të sjelljes së fëmijës së tij. Të rutinës së përditshme të tij. Por të tipit flet më shumë gjumë? Varet nga lloji i drogës që përdor. Nëse janë stimulantët, ai flen shumë më pak. Shumë më pak dhe është më euforik. Okay. Nëse përdor qetësuese sigurisht është më i përgjumur, më i dremitur. E kuptoj, po nga aspekti fizik, do psohet, ka ndonjë shenjë kuptimi më i të nxjerrë apo syve, rrathët. Atëherë po flasim, domethënë për një sy jo klinik. Po flasim për një prind i cili ka një profesion. Patjetër, patjetër. Që nuk është mjek. Pra, vetmja gjë që mund të arrijë prindi të vëjre është ndryshimi i së përditshme së ti. Sepse në shumicën e rasteve përdorusit rrallë herë përdorin substancat në ambjentet e shtëpis. Dhe në momentet që ai vjen në shtëpi nuk ka si të shikoj shenjat akute, si të shato të me një heshme të efektit të substancës. Por nëse ndodhë këshu, sigurisht përsëri dhe këtu kemi një ndryshim të përdiqme së pacientit ose fëmisë në familje. Pastaj ka dhe shenjat tjera këshu të drejtë për zdrejta. Përndaj ju pyta për shenjat fizike? Jo, janë ambalajet e tyre, janë vetë substancat që mund të gjinden në përveshjet e tyre, të fshehura në përshpi. Përgjithsisht shpërndarësit nuk është se ka nëjë orë të caktuar kur shpërndajnë, por përgjithsisht natën është më e dendur. Do më thonë, dalja e fëmis natën, këthimi vonë ose herët në mëngjes. Dhe të nga bëjtë të shqetsojmë. Do, por e vetëmja gjë e cila mund të konfirmoj, do më thonë, përdorimin ose jo, janë analizat. Ose ato të shpeta, ose ato dhe më thonë laboratorike më të nga dalshme. Dhe besoj predispozita është që fëmijët të rinjë të mohojnë gjithmonë këtë gjë? Në pjesën më të madhe, po. Kur i pyet? E sidomos, kur janë në fidhime, pa diskutim që janë mohues, por vetëmja gjë që i konfirmon përdorimin, dhe më thonë se sjellje mund të ndryshoj edhe për arsye tjera. Të tjera, pa tjera. Pra jo gjdo dhoj adoleshenca ka në fazat e veta, problemet e veta. Një prind i cili dyshon për fëmijën e tij që mund të përdorë substanca, e mira është të drejtohet qendrave shëndetësore, të bëjë një test të shpejtë spakut ose të shikohet nga një profesionist dhe të ekzaminohet dhe të marrë përgjigjen, sepse edhe dyshimi është sëmundje. Edhe vetë dyshimi është sëmundje. Andi, ne jemi para sezonit veror, natyrisht të rinë me zim presin të grumbullohen, të festojnë, kemi kaluar një periudhë të gjatë të mbyllur për shkak edhe të pandemisë dhe mundet që të rritet edhe numri i atyre që përdorin substancat stimuluese. Si mendoni, cilët janë ata individ që janë më të predispozuar për t'i përdorur ata? Për substancat stimuluese? Po, pra, tek të rinjë. Po, përgjithsisht, në për grupimet e tipit diskove, pabeve, grupimeve të mëdhaje që bëhen, me që përmëdhet festën e verëve, verës dhe më thënë. Po, dakord, në për festa shkojnë të gjithë, jo të gjithë janë të priru për të përdorur stimulve shtes për performancën e tyre, për qefin e tyre. Jo, dakord, e kuptoj, po jo të gjitha ata që shkojnë në fest janë të prirur për të marrë drogë. Disa për tyre janë më të prirur. Mund të jenë fëmijë që kanë probleme në familje, mund të jenë fëmijë që kanë një natyrë, nuk e di, të vështirë, ose që kanë kaluar trauma, janë këta më të predispozuar për të marrë drogë? Dhe në momentin një njeri u nuk e di se çfarë efekti ka droga, prirët janë të ndryshme për gjithë, dhe nuk janë varësi të traumës që kanë kaluar. Okej, i propozohet më kollaj kur kanë kaluar traumë, kur raportojnë edhe në grupin e shëqërisë situatë traumatike apo mërzi, mund t'i propozohet më kollaj që të marrë një gjithë
një diçka që i bën të ndihet ndrysh. I bën të ndihet më mirë, që të son apo etj etj. Kurse tipikisht për periudhën e verës, më që thatë, që shtohen këto grumullimet. Më qoftë në hapësira këto kafenet e sheshëve bëhen më të frekuentuara, ka më shumë se ndihmë. Po kryesisht për stimulantët përdoren në festat me intensitet, me ku po përdoren ato, pse shtohen tjerat, shtohen, domethënë është prezente edhe tymosja e marijuanës, edhe alkooli, po edhe tabletat që janë më mbrapa. Se të përdorësh stimulant do të thotë në një moment vjen momenti që do të qetësohesh, do të flesh, do të relaksohesh dhe nuk arrin dot për shkak të intensitetit të stimuluesit që ke përdorur. Stimuluesit që ka marrë nga kimikatet dhe kërkojnë pastaj ndihmën e benzodiazepinave për të fjetur, për të qetësuar, por edhe preparateve të tjera. E kuptoj. Pra, edhe përdorimi i drogave, për shembull, në rastin e stimulanteve, ke përdorur stimulant, përdorin pikërisht këto grupin tjetër të drogave, qetësuesit. Pra ju po thoni që ata që zakonisht bëhen krijojnë varësi ndaj stimuluesve, automatikisht pjesa më e madhe e tyre shkojnë përdorin edhe qetësuesit pastaj. Jo, automatikisht. Automatikisht. Është vështirë të gjesh për të marrë tashmë efektin tjetër që po kërkon përdoruesi, mund të përdorin të kalojnë në grupin tjetër të. Dhe kjo ndodh. Ndodh. Pra është një fenomen, ju e shihni që i përdorin të dyja, dhe stimuluesit dhe qetësuesit. Po, këto. Pra po u nis rruga e drogës, mund këto përgjithsisht të vihen re tek përdorusit e rregullt. E rregullt dhe me një histori pak të gjatë ose të rekomanduara nga kjo kategori. Në çfarë kuptim të rekomanduara? Pra, një fillestar i cili ka marrë një stimulant, ai nuk e din, ndihet keq dhe i ofrohet një person me përvojë, si thosh në këtë fushë dhe thotë tani ka një mënyrë tjetër për të qetësuar natyrën e irritimit që ka, duke i ofruar një drogë tjetër për të balancu. Po, vjen një moment që lodhen dhe duan ta ulin hiperaktivitetin që kanë, aty propozohen këta, duke filluar me alkoolin, i cili në fakt nuk është se ato ulin efektin e tyre të tjerëve, gjithse kush ka kategori tjetër veprimi, është brenda në trup, nuk është se largon këtë tjetër, në qita bashkë bëhen pasaj. Pa tjetër, ka efektet të tjerë. Ka efektet të ndryshon. E kuptoj. Duke mbetur prapë tek tundimi edhe që kanë të rinjt, fëmijët, se sa të rrezikuar janë ata për të përdorur drogat stimuluese. Mbaset na jepni disa këshilla se çfarë duhet bëjnë prindrit për t'i paraprirë kësaj tendence. Po lidhur me atë që thatë së pari, që si duhet dyshojnë prindrit. Ajo që është më kryesore që vlen theksohet, në fakt doktori tha atë që duhet, ajo që i konfirmon gjithashtu është testi, por raportet, kontrastet emocionale janë më të rëndësishmet. Një prind e njeh mirë fëmin e vet, dhe shikon që ndryshueshmëria e tyre humorit është esenciale nga njëra gjendje në tjetrën. E kuptoj. Nga njëra gjendje në tjetrën. Dhe kjo është e dukshme gjithmonë ke këta. Po për ti paraprirë kësaj emocionale, ose për ta ndihmuar. Paraprirë është informimi, modelet që na rrethojnë. Besoj dhe mënyra e komunikimit me fëmijët. Media që ka një rol të patjetërsueshëm, edhe ke mos promovimi atyre që e reklamojnë duke dashur të thonë që s'bën gjë. Apo le ta marrin se e ka toleruar gjithë bota, apo psikologjikisht është mënyrë më e mirë ti thuash jo në asnjë mënyrë edhe ta bësh si asgjë nuk është e mirë që ti thuash jo. Çdo njeri lipset që të kuptoj. Ne pse s'kemi kuptuar shumë gjëra që janë tabu, e shtyn njeriu që të ketë reagime dhe vendimmarrje jo të duhur në momentin e caktuar. Njohja bën të mundur, ore qoftë edhe po ta marrësh, të vendosesh për ta marrë. Kur ke njohjen e duhur rreth problemit, bën që ai vendim të jetë joti, i padiskutueshëm dhe i marr në momentin e duhur. Po njohet shtyn që të marrësh gjithmonë. Pra sa më shumë informacion edhe të rinjve dhe fëmijëve lidhur me të gjitha dëmet dhe problemet që shkakton droga. Informacion i shëndetshëm, sepse me thënë drejtën marrin përsipër të flasin shumë njerëz të cilët nuk janë ekspertë. Duket se kanë përpjekje një pozitivitet në atë që po nuk thonë atë që duhet. Që duhet, e kuptoj. Dy fjalë. Po, për ta mbledhur edhe me një mesazh për dy fjalë e përmbledhin këtë që thatë ju. Edukim, ndërgjegjësim. Edukim dhe ndërgjegjësim. Ndërgjegjësim. Këto janë të vetmet armë të cilat mund të patjetër. Që media besoj e bën rolin e saj, po kanë përshtypjen që institucionet shkolla. Këtë dëshmë duhet ta bëjnë shkolla. Të gjithë institucionet edukuese. Pra, fjala e parë, edukim. Tu mund të edukojnë edhe prindi vet, edhe dikush tjetër, po të gjithë, do më thënë, edukimi është hapi parë. Dhe pasaj vjen dhe ndërgjegjësimi, që është hapi dytë. Edhe ndërgjegjësimin, po këto institucione e bëjnë. Do më thënë, si edukimin dhe ndërgjegjësimin.
Por ndërkohë që ndërgjegjësimi është pastaj personal, individual, vendimet janë personale. Mund ta kesh edukuar një person më së miri, por ai që don, është vendimi i tij personal. Nuk ka grup moshës apo grup intelekti i cili është i cënueshëm. Të gjithë janë të cënueshëm. Patjetër, e qartë. Ju faleminderit shumë për bisedën, edhe për gjitha informacionet që ndatë me publikun, besoj shumë të vlefshme. I falenderojmë të ftuarit për këtë pjesë për këtë bisedë që zhvilluam bashkë sot në emision. Do të ndiejmë tani një histori njerëzore dhe ka dhe një mesazh shumë të rëndësishëm për të përcjellë për gjithë bashkëmoshatarët. E ndiejmë dhe rikthehemi.